Ju flisni zë nuk është Nik Berisha se se ke ka vështirë ai ke shkurtim. Ne kemi dy vite era që flasim. Kërkuan kandidatëve për bashki që të tërhiqeshin nga kandidimi në partinë e Berishës apo në ndonjë vend. Ne kemi dy vite që flasim. Pse unë është deputet? Ne flasim. Ne dimë çfarë ka ndodhur në këto dy vite nga ndërkombëtarët, me nga momenti i shpalljes non grata të Sali Berishës. Ne flasim non grata. Ndërkohë për pjesën që bëhet. Edi do përmendësh Tomdoshin non grata me Edi Rama. Është sot në aleancë qeverisëse me Edi Ramën, Tomdoshi është i shpallur non grata. Ky është standardi, me që Rama ka Tomdoshin, ju do keni Berishën. Jo, nuk është ky standardi. Por ju nuk mund më kërkoni mua që për shkak se zoti Berisha është pallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë t'i heq statusin e qenë ju nuk i ndruajnë ndonjë tërheqje vëmendje. Është opozitar. Ju përshtohet nga grupi se ndryshe nuk do kishim 2 vjet merreshim me PD-n. Është opozitar. Po mirë, tani do vazhdojmë me jo, me që e bëri Marcela pyetjen. Ju nuk i ndruajnë një tërheqje vëmendje nga ndërkombëtarët për këtë. Nuk i ndruajmë sa kohë nuk kam shkelur asnjë prej parimeve që partnerët duan të shohin tek opozita shqiptare. Cili do e kam thënë. A keni bërë takime me partnerët gjatë kësaj periudhe për këtë gjë? Cili do? Pas takimit me Berishën. Cili do që i fryn tezës që partnerët ndërkombëtar se keni dëgjuar këtë nëpër studio, duke mbajtur ndezur konfliktin në PD, i fryn tezës që faktori ndërkombëtar ka marrë vendime lidhur me PD-n apo opozitën, se do të shuaj PD-n dhe opozitën, në fakt është duke kontribuar për ngritjen e një fryme kundër Shteteve të Bashkuara. Ti lëm tezat, zoti Bardhi, a keni bërë takime me ndërkombëtarët pas takimit me Berishën? Jo, nuk kam bërë takime me ndërkombëtarët, takimi ka ndodhur me e parë një nuk ka pas takim me zotin Berisha se e thjeshtoni kam pas takim me 59 deputet të Partisë Demokratike. Gjatë saj kohë keni takuar ndërkombëtarët? Takimi me zotin Berisha ka ndodhur të martën, sot besoj jemi, nëse zgaboj, e njëjta, apo nuk kam patur mundësi të kem takimin. Po më përpara? Po kam patur takime, kam shpjeguar nevojën që ka opozita për të forcuar, pa asnjë diskutim, dhe se në këtë moment ku ndodhet Shqipëria, vijimi i një konflikti brenda opozitës, po shuan Partinë Demokratike dhe opozitën, dhe po fuqizon në mënyrë të pamerituar Edi Ramën. Kjo nuk ka besoj dhe cili ishte reagimi nga pala tjetër pas këtij shpjegimi tuaj? Se thotë ai. Kam dëgjuar shpjegimin tim, pa asnjë diskutim. Kam dëgjuar çfarë unë i kam thënë, po e përsërisni edhe një herë, mos i mendoni partnerët sikur të vinë edhe të japin urdhra. Nuk funksionon askush prej tyre në këtë mënyrë. Për atë punë ju kanë detyruar të votoni një nga një dhe edhe projekt ligjete. Japin mesajet e duhura që janë në interes të marrëdhënieve mes vendeve tyre dhe Shqipërisë, japin mesajet e duhura në raport me sjelljen e secilit prej nesh.